Problematikat e qytetit kanë dhënë vëmendjen kryesore në mbledhjen e radhës së Këshillit Bashkiak, ndërsa nuk kanë munguar edhe debatet. Ka qenë kryebashkiakja Voltana Ademi ajo që ka informuar këshilltarët mbi situatën e depozitimit të mbetjeve në landfillin e Bushatit. Sipas Ademit, ndërkomunalja Bushat kërkon dy fishim të çmimit të depozitimit nga 386 lek në 863 lek për ton pa TVSH. Kërkesë kjo e paargumentuar me ligj. Në kushtet e vendosura nga ndërkomunale Bushat, situata financiare e buxhetit që ne kemi vendosur për depozitimin e mbetjeve në landfillin e Bushatit është e tillë që ne për periudhën janar shkurt, sikurse kemi bërë në fakt, ne kemi vazhduar të depozitojmë mbetje, duke kërkuar edhe firmosjen e kontratës me për gjithë periudhën e vitit 2017 në fakt, janar dhjetor 2017. Me çmimin 386 lek për ton, pa TVSH, ose 463 lek për ton. Ndërkohë, për periudhën që po flasim sot, ajo që detyrimi që na vehet është që ne të paguajmë 863 lek për ton, ose 1035.6 lek për ton. Një temë nxe debati ishte edhe situata e urës së bunës. Kanë qenë këshilltarët e majt, ato të cilët kanë kërkuar se çfarë po bëhet me këtë urë. Kam dy probleme. I pari është lidhet me rregullimin e urës së vjetër të bunës, që ju keni marrë përsipër diku para 8 muajsh, me një deklaratë publike në media. Dhe para 8 muajsh, nevoja për riparim ka qenë diku te 1.5 metër kub dras, ndërsa sot gjendja aktuale ka shkuar te 3.5 metër kub. Edhe sot duhet presim që bashkia të ndërmarrë përsipër atë që i ka dalë për zot. Projekti i urës ka edhe plana tjera në buxhetin, jo ndërtime pedonale, jo në kiosk, jo diçka, domethënë që të jetë element arkitektural i bukur për të shfrytzuar edhe për turizëm. Prandaj nuk mund të mshehen në mazgishtit ne duke i hedhur topin ministrisë, ndërkohë që e thoni vetëm me gojën tuaj që ministria ka dhënë mendimet e saj dhe e shpreh nxehtësinë bart. Por sipas kryebashkiakës, situata e urës po degradohet nga dite në ditë për shkak të mos reagimit të institucionit të Ministrisë së Mbrojtjes, nga ku është dhe i varur. Sipas Ademit, ura e vjetër e bunës është e pakalueshme. Ura fatkeqësisht mjafton të lexohet në raportin. Rri në këmbë për shkak të peshës. Problematika më e madhe e saj është qëndrimi i saj i sigurt në këmbë. E para, për këtë kërkon në ndërhyrje të jashtëzakonshme me element të duhur që duhet të rivendosen që mungojnë në urë, në mënyrë që e para të bëhet e sigurt dhe pjesa më e pakt, pastaj është vendosja drasave. Sigurisht trupat gjinjere përkatëse në ministrin përkatëse që përcakton ligji duhet të ndërhyjnë. Me 31 vota pro, miratuar strategjia zhvillimit të territorit dhe projekteve strategjike në zhvillimin e bashkisë Shkodër. Seanca e Këshillit Bashkiak u drejtua nga nën kryetari i Këshillit Bashkiak, profesor Gaspër Kokaj.